Përshëndetje, ja ku jemi dhe sot në emisioni në botën e fëmijëve. Por në qoftë se doni të bëni pjesë dhe ju fëmijë, keni format tona të kontaktit, poshtë ekranit tuaj keni numrin e telefonit, emailin, gjithashtu dhe Facebookun. Mund dërgoni mesazh, i thoni mami dhe babit dhe hajde bëni dhe ju pjesë këtu në emisionin në botën e fëmijëve. Do kënaqemi, do të luajmë, do të mësojmë shqip. Edhe sot kemi një vajzë të ftuar, një vajzë shumë të bukur. Ajo është balerinë në fakt, por nuk e dim të na kërcej apo jo në fund. Por mbetet për ta parë në fund fare kur kemi për t'i vendosur një këngë. Po e fillojmë duke e prezantuar vajzën. Si të quajnë ty zemër? Leona. Bravo. Sa vjeç e je ti, Leona? 6. 6. A shkon shkollë? Po. Në çka klasa? Parashkollor. Parashkollor. A mëson shumë? Po. Mëson, a? Po. Çfarë të pëlqen ty më shumë të bësh? Të pëlqen të pikturosh? Mua më ke si një piktur. A i ka të pikturën? Tani do më të regosh se qëfar ke pikturuar ti aty. Një shtëpi. Një shtëpi, po tjetër? Një pëm. Pëm, po tjetër? Baren. Mhm. Edhe ret. Edhe ret. Po pëse ke pikturuar ti aty? E ke parë dikur apo thjesht e mendova? E ke mendu. E ke menduar? Pikturën të nëre kemë për të ngjitur këtu të pikturat e tjerve të fëmijëve. Dakord? Por tani duhet të të bëj një pyetje tjetër. Tu kujtohet kur erdhe këtu për herë të parë? Po. Çka kemi bërë bashkë ne dyja? Kemi bërë video. Po. Shumë mirë. Tani unë duhet të shikosh tek kamera dhe të thuash. Tani do shikoni Leonën. Dakord? Hajde. Tani do shikoni Leonën. Nuk punon, a? A ka punu me Lorinën? Hm? A ka punu me Lorinën? Unë? Kamra. Jo, nuk ka punuar. Sot jemi pa kamerë. Nëjse, tani që jemi pa kamerë, do të të them një gjë tjetër. Leona, më dëgjo pak, Leon. Këtu kemi një arush. Po? Edhe ky arush do të bëj një punë me mua. Po? Edhe mua më kanë thënë që ti di të flasë shumë mirë dhe me Barbie dhe me arushat. E di gjuhën e tyre. Ajo gjuha si ishte? Po, ajo gjuha. Një gjuhë që nuk e din të gjithë. E di vetëm ti. Dhe ti e njëri shumë special. Pra ndaj, ti sot duhet të më përkthesh, translate. Po se pa që është edhe tjetër ka gjuhë. Se aty në televizare ka gjuhën tjetër. Edhe kështët kërë e kina përna në Kosovë ka pa gjuhën tjetër. Po, të gjithë ka gjuhë tjetër. Po edhe arushi ka gjuhë tjetër. E kupton? Po ta kam. Jo, arushi ka gjuhë tjetër. Tani ti duhet të më thua se çfarë thot arushi. Mirë. Përshëndetje. Thuaj përshëndetje ti në gjuhën e arushit. Përshëndetje. Çfarë po thot? Përshëndetje. Faleminderit thot. Po. Thuaj, si je? Përshëndetje. Zë... Nuk zë. Dika. Po tund vetëm kokën. A, po tundi vetëm kokën. Mirja, mirë. Po e që mirja. A, prapë tundi kokën. Sa mirë. Po tani duat i thua shë, po pse du të vish këtu në punë? Pyet e pak. Ha, që po thotë? Nuk e di. Nuk e di? Po pse ke ardhur këtu? A burr, thuj. Thuj, thuj, thuj. Po thua me zë të lartë, çu. Pse ke ardhur këtu, a burr? Thuaj kështu. Shep. Jo, jo, thuaj më dëgjoj. Bla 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 bla. Po e thua ti. Bla bla bla. Ashtu. Ça thot? Dgjoj, dgjoj, dgjoj. Ça thot? Ha? Biçuse. Pse ka ardhur kë? Nuk e di far? Nuk e di? Po kë ka ardhur për punë këtu? Nuk e di për gjë. Nuk di si fare? Thoj, ç'a punë do të bësh këtu? Pyeta. Kam punë.
Ka me punu, po që puna? Do të marrësh pjesë të emisioni, thuaj të emisioni që do marrësh pjesë dhe ti? Kuptoj! Të emisioni në botën e fëmijëve. Se emisioni ashtu e ka Për arke. ma tha. Po i me? Po, mu ka njëherë, më do këtë se, kër i qitin vese, ose kështot kër, unë dëgjaj do së, do kisha, po, sa dikoj diçka kështot, edhe vetë. Ti mendon se të gjitha rusët flasin? Jo. Vetëm ky. Po, unë e njëherë, kër qit në vese, Na i san, atë më duket kishe është të full na i san, se krejt gjojnë atë më duket të shtu. Po të gjitha lojrat flasin sepse të duan shumë ty, sepse ti je shumë e bukur. E kuptove? Vetëm e lëm këta, e lëm, e lëm, e lëm, e lëm, e lëm. Ta nuk duhet të futemi këtu. Mirë, sepse kemi bisedën këtu me Arusin, dëgjoj Klem. Tani do na thuash një gjë tjetër. Do na thuash një gjë tjetër. Çfarë do na thuash për veten ti? Me Arusin e bëm biznesin, e lëm këtu. Më vonë flasim. Tani dua të më thuash një gjë tjetër. Çfarë gjë të duash ti? Për shembull, ti do të marrësh pjesë në emision? Po sa vjeç je ti? 16. Jo, gjo. Po je shumë e vogël ti. Gjo. Duhet të bëjmë sigurisht më e madhe, mirë. Do thua sigurisht 16 vjeça. Për shembull, pse vesh fund ty? Ka një ardonë edhe mome, ka një duelona. Aha, dhe ty prandaj të pëlqen? Të pëlqen shumë fundi. Po, edhe fështoni. Edhe fostani, të gjitha të pëlqejnë ty. Po tani do i themi për herë të fundit këtij Arushit. Si e kishte emrin ky? Ushur? Do i thuash edhe këtij tani, po ty të pëlqejnë fundet a fustanet? Thuaj. Thuaj për herë të fundit. Pëjte. A të pëlqejnë fundet e fustanet? Se kuptoj thot. Çfarë thot? Po! I Qera pëlqen pak dhe të unë. fundet dhe fustanet. Bravo. Dhe të shtu e tunë, që ma dojnë tamë, ku e kam? Aj, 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 kës, bravo, na kënaqe. Na kënaqe. Tani e kryem këtë. Ti do vish herë tjetër këtu? Do vish herë tjetër? Krejt. Jemi rikthyer së bashku këtu në emisionin në botën e fëmijëve. Kemi Leona në studio, por do të vazhdojmë të luajmë me lojrat. Loja e parë është loja gjej figurën. Në tabelë janë vendosur disa figura dhe Leona do na i tregoj figurën dhe funksionin e tyre. Zemër, këtu në tabelë janë disa piktura. Ti shikon. Bravo. Tani unë ty, Leona do të pyes çfarë janë këto pikturat, ti do më thua shemrin dhe për çfarë përdoren. Mirë. Po. Por në fillim do zgjedhësh aty një lapës, çfarë lapsi të duash ti? Bravo, merr dhe një tjetër? Merr dy. Shumë mirë. Afro këtu afër? Leona, tani ti do na tregosh se çfarë ndodhet në tabelë, çfarë pikturash janë? Yze, qadra dhe krone. Bravo, po pastaj? Aeroplane edhe libre. Po pastaj? Lepore, çanta. Çanta. Unë tani do të bëj disa pyetje ty dhe ti do më thuash për çfarë përdoren. Dakor, këto sendet. Çfarë bën lepuri? Han karota. A karota? Është kafsh lepuri? Po, Apo është gjetha? është kaf. Kafsh, bravo. Po këtu? Aeroplane. Për çfarë përdoret aeroplani? Për me flituru dhe me qua një zdi të buta tjera. Bravo, në vendet e tjera. Shumë mirë. Ylli. Edhe në qiel. Vetëm në shiell ka yje? Po në det nuk ka? Ka dhe në Po, det. ka dhe në det. Bravo. Çadra. Qadra, kur janë që me majtë për, Mos të bëroj. po, me Bravo. mbrojtë. Për të mbrojtur. Kreri. Për mi kre flakët. Bravo. Çanta. Për mi majtë senat. Libri. Për me shkrujtë. Për me shkuj, për të lexuar. Bravo, Leona. Loja që do zhvillojmë tani me Leonën është loja e alfabetit. Leona do të na thotë alfabetin nga A-ja te Z-ja.
Leona, ti e di alfabetin? Po. Të gjithin, të gjithin? Apo pak? Do afrohesh prapë këtu te tabela? Bravo. Shumë mirë. Atje ku ti nuk e di shkronjën, do më thuash, unë nuk e di. Do ta mësoj Klea. Mirë. Hajde. A, B, C, D, Dhe. V, E, N, F, G, Gjë. G, H, I. I, J. J, K, E kemi atë një? K. L. L, L. L, M. Më, M. më, në, një, o, për, që, rë, R. rë, së, Sh. shë, të, y, Th, këtu zemër. së, u, vë, D. dhe Gj. gjë Gj. gjë Gj. gjë Bravo. y Z. dhe E fundit fare, shkruaj e fundit alfabetit. Zh. gjë Bravo, Leon. I the të gjitha. Bravo, i mësova? Apo ke vetëm vështirësi te këto shkronja, këtu që janë dysha. Ato, po ne tani do luajmë një lojë tjetër. Mirëzemër. Loja që do të zhvillojmë me Leonën është loja ku do të vendosim disa shkronja në ekranin ton dhe më pas Leona do të na thotë disa fjalë që fillojnë me këtë shkronjë. Leona, më dëgjoj pak Leon. Aty në ekran do të dalin disa shkronja. Dekord? Shkronja e parë është shkronja? A. Më thuaj, tri fjalë me shkronjën A. Ariu. Ananasi. Ananasi. Edhe. Ania. Ania. Bravo. Hajde them dhe njerë. Ariu. Ariu. Anani. Ananasi. Ania. Ania. Bravo, vazhdoj me shkronjën e dytë. B. B. Tri fjalë me shkronjën B. Buka, Buka. Babi fillon. babi, Bravo. Me shkronjën B. Edhe treta. bota, Bravo, zemra ime. Thuaj edhe njëherë. Buka. buka, Babi. babi, bota, Bravo. Kemi dhe shkronjën e fundit, shkronja. d, Hajde. dera, Dreri. drere, edhe Derasa. dërasa. Hajde, themi njerë. Dera, dere, dërasa. Deri ose dreri. Janë dy kafsh. Po kuptove? Drere. Bravo, dhe mrema. Ti the të gjitha. Mësove edhe shkronjat edhe fjalë. Dekord? Tani do të luem një lojë tjetër. Ti di numrat? Po? Të gjithë? Jo të gjithë. Po jo dere Të një kështu. qinta. Loja që do të luajmë së bashku me Leonën është loja e numrave. Por në qoftë se doni dhe ju fëmijë që të vini këtu në studio, mund të bëheni pjesë e emisionit në botën e fëmijëve, këtu në radio televizionin Alpse, duke na kontaktuar me format tona të kontaktit që ndodhen poshtë ekranit tuaj. Në email, gjithashtu në Facebook dhe në numrin e telefonit. Mjafton vetëm një mesazh dhe mund të vini këtu në studion ton. Leon. Çfarë janë këto? Numrat. Numrat. Numrat nga 1-shi deri te 10. 10-ta. Do afrohesh këtu? Edhe do mi tregosh të gjithë numrat. Mirë. Çfarë ndodhen këtu në tabel? Haj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Çfarë numri është kë? 4. Ky numri këtu. 9. Ky këtu. 2. 5, 7, 3, 9, 10. Bravo. Tani dua të më numërosh numrat nga numri 20 deri te numri 30. 20, 20,
21. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29, 3. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ka ishte 40. kërkova. Shumë faleminderit. Ulu zemër. Loja që do të luajmë tani me Leonën, por jo vetëm me Leonën, me të gjithë fëmijët, është loja me ngjyrat. Por do të vazhdojmë lojën sepse në tavolinë i kemi vendosur Leonës një fletë me një ngjyrë dhe Leona do na tregoj 3 sende ose 3 objekte që kanë këtë ngjyrë. Leon, zemër afro pak? Përsëri? Edhe na thuaj tani ngjyrat që ndodhen në tabelë. Mirë? Hajt. Kuqe, zez, kaltër, kaft, e gjelbërt, gjelbërt, verdh, portokallt, pembe, vjollce, lila, lila, vjollce, gjelbërt, kaltër, jeshile, dhe boqelli ose e kaltër. Kaltër. Bravo, e kaltër të pëlqen ti ta thuash. Tani do të bëj një pyetje. Cila nga ngjyrat të pëlqen më shumë? Hajt. Edhe? Edhe dy. Vazhdo sa të duash. Ty të pëlqen të gjitha, më duket. Të gjitha të pëlqen. Po. Edhe mua më pëlqen të gjitha ngjyrat. Tani do të ulesh aty. Edhe do të shikosh që aty te tavolina ke dy fleta. Merr fletën e parë. Po. Bravo. Çfarë ngjyre është ajo? Kaltën bërth. Bravo, tani unë dua që ti të më tregosh tri gjëra që janë ngjyrë kaltër ose blu. Qielli. Po. Ret. Edhe? Uje. Edhe uj. Uj nuk ka ngjyrë. E di. Një ngjyrë tjetër, hajtë me ndohë, me ndohë. Rubëve. Robat, bravo zemër, vendose aty. Sepse do luajmë një lojë tjetër tani. Loja që do të vazhdojmë të luajmë me Leonën është loja i kemi dhënë disa emoj në një flet dhe më pas ajo do na tregoj një përrall të bukur, ndoshta emoj kafsh sende. Mjafton vetëm që ajo të vendosë të punë imagjinatën e saj, të flasë shqip dhe na krijojë një përrall për jo vetëm Leona dhe ju fëmijë që po na shikoni. Leona merr fletën tjetër zemër. Më the pak çfarë janë ato të dyja? Kafsh. Kafsh. Çfarë kafsh është e para? Kjo, a kjo. Këtë duash ti? Qeni. Qeni, si a bën qeni? Po kafsh e dit? Si a bën, më thuaj si a bën, unë do të nimoj. Be. Be. Bravo, si quhet? Delia. Delia. Shumë mirë. Të kujtojt prallë e kësur kushës të? Unë do të afiloj dhe ti do e vazhdosh. Mirë. Na ishte një herë. Një vajzë. Po. Se kishte emrin kësur kusha. Një ditë, mami thotë. Kësur kusha, gjysha shumë së morë. A do t'ja qash pak sup të ngrohur? Po. Edhe kësul kusha. Edhe mamin i tha kësë kuqës mos hen ka pyrë dhe tani kësë kuqës se ka ngu dhe ka i ka pyrë dhe. Edhe rrugës po ecte dhe i del? Ujko. Qa i tha ujko? Kësul kuqë ku po shkon? Qa i do të kësul kuqa? Të... Të gjysha se të është të murë. Se është të morë, me ka thënë mami mi që pak sup të ngruhur. Edhe? Uj, ku i thotë, kësul ku që i shikon këto lullet e bukura? Blidhi gjyshës lule. Edhe kur ti mbledhësh lullet, a do kënaqet. Edhe kësul ku që e dëgjoj uj, ku mbëri gabim. Sepse ne nuk i flasim të panjohurve, apo jo? Po, edhe ujku vrapoj, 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 të shkon të gjyshja, më para kësul kushës. Qa bëri?
Të gjysha, E e ka hëngri. hangër. Po pasaj që farë ndodhi? Tane e ka... Tane ka ardhë kësë kuqa, ka të këtërë kite dira. Gjyshe gjyshe qëllë ma dira. Një që ujku dhe tane... Çfarë ndodhi? I thot kësërkusha, gjyshe? Po ti pse i ke sytë kaq të më dhenjë? Gjysha, se kiki që sa të mlej, për me të pati ma mirë. Po pastaj? Gjyshe për ki ka që hunë në mëllë Nuha ty. për me të nuha të ma mirë. Gjyshe për ki ka që vesh të mlej, për me të një të ma mirë. Gjyshe për ki gojën. Shumë të mëlla për me të angë ty, tani ka ngajt edhe ka vërtit edhe tani ka ardhë një gjëvëtarë dhe ka marrë ujkon. E mori ujkun, e vra ujkun, dhe gjyshja, Ka shpëtu. bashkë me kësulkusha. Dhe jetuan të lumtur. Bravo! Tani do më thosh një gjë tjetër ti mua. Leona, të pëlqen kënga kush e zi ti? Po. Të pëlqen shumë. Tani ne do vendosim këtu, ti do marrësh mikrofonin që ke aty? Edhe do këndosh, do kërcesh. Qa të duash ti, mirë zemra ima? Leona, hajde të kla. Bajme të orë tjetër. Tani do më thuash mua, u kënaqe apo nuk u kënaqe? U knaqa. U kënaqe, çfarë mësove ti këtu? Gjyrat, shkronjat edhe Numrat. numrat. Leonat u ka thënë fëmijëve të tjerë që të vinë këtu. Ne tani do themi të gjithë fëmijëve që po na shikojnë, do themi miru pafshim, sepse do takohemi nesër me një mision tjetër. Më kuptove? Po. A do bëjmë miru pafshim? Miru pafshim, shihemi Miru nesër me një pafshim. mision tjetër këtu në botën e fëmijëve në radio televizionin Alpse.